Nisi pikërisht këtu. Një rrugëtim 6 mujori kursit të rruba qepsis që qëndra e këshilimi Chelsea im në bashkëpunim e organizatën Uido Connection, ndërmore në Shkodër për një grup grash në natoveja të vetme dhe me fëmi. Ky kurs ka qenë mjaft i detajuar dhe intensiv për gratë. Lodhja ka kene të dyja palve, edhe jona si mësuse, por edhe atyne. Kena arrit të dyja palve diqa mrekullueshme. 6 muaj ikën shpejt. Lodhje, trishtim nga e kaluara, sakrific për të thyrë një mentalitet. Fëmija kanë kënë të vegjël, ama sakrifica shumë e madhe. Si jam me jetima, jam me 4 jetima. Nga dita parë që të kanë arë në kurs, edhe ti shohësh tani ndryshimi është shumë i madh. Qep makinë komplete, pantalona, fustane, qërqafa. Të grajën të gëqme, me ha biznesin e tyne. Këshilluesit e qendrës Chelsea im kalonin kohë së bashku me gratë duke i këshilluar për tema të ndryshme. Si prindërimi vetëm, komunikimi, vetvlerësimi, identiteti. Në një ceremoni për mbyllëse, gratë ndanë së bashku guzimin e një pune 6 mujore. Tereze Gjeqaj! Arrita të kuptoj forca më të mëdhaja brenda me. Të japësh nga zemra, ka më shumë vlerë se gjithë shka tjetër.